Mbrëmjen e fundit të janarit, qendra Harabel bëhet mikpritëse e artit pamor të dy vendeve fqinj, Shqipërisë e Italisë. Kjo është një iniciativë shumë e rëndësishme për Harabel dhe për Universitetin e Arteve të Bukura në Tiranë. Ekspozita Piccolo Mare e mbajtur në bashkëpunim me Akademinë e Arteve të Bukura në Lecce, mirëpret vepra fituese të përzjedhura nga konkursi i çmimit kombëtar të arteve në edicionin e tij të 16 në Itali, si dhe punë të studentëve të Universitetit të Arteve në vend. Rreth 500-600 studentë paraqesin vepra të tyre më të mira, nga të cilat jepen më pas edhe 15 çmime. Ishte ideja e vetë organizuesve për ta sjellë këtë ekspozitë në Tiranë. Dhe më pas ishte ideja jonë për të shtuar edhe student të Akademisë Art të Universitetit të Arteve në Tiranë. Nisma synon të rrisë shkëmbimin kulturor mes dy vendeve, duke krijuar përmes artit pamor mënyra të reja bashkëpunimi dhe njohjeje reciproke të asaj që ndodh edhe për të idetit. Natyrisht hapja ndërkombëtare kësaj ngjarje mendoj se është një moment i mirë refleksioni mbi ato që janë aspekte thelbësore të edukimit, të prodhimit artistik dhe në mënyrë të veçantë të promovimit të artit. Ne edhe këto ditë po punojmë për një marrëveshje për të ndërtuar një diplomë nëpërmjet të dy shkollave tona, nëpërmjet dy palëve, pra të jetë një diplomë dubël që do ta gëzojnë studentët tanë, do të kenë mundësinë të udhëtojnë në të dy krahët e Adriatikut. Ekspozita e shtrirë edhe në Galerinë Fab do të qëndrojë e hapur deri në 14 shkurt.